Nikollaq Naranzi. Përshëndetje të gjithëve. Më vjen mirë që më bëtë pjesë të kësaj tryeze me njerëz të lirë dhe për mundësinë që më dhatë për të folur mbi problemet e biznesit. Për të mos përsëritur të njëjtat probleme të biznesit me taksa të larta dhe vështirësi nga më absurdet, sot kam zgjedhur të fokusohem në një problematikë që e njoh mirë për shkak të aktivitetit tim. Të gjithë e dimë se investimi i parave të mafies është në sektorin e ndërtimit. Por në fakt mafia sot në Shqipëri ka kapur dhe një sektor tjetër jetik, atë të ushqimit, më pak i ekspozuar në krahasim me sektorin e ndërtimit. Po çfarë po rrezikojmë me kapjen e sektorit ushqimor nga krimi? Për sa i përket konsumatorëve, kur mafia investon në këtë sektor, ulen të gjitha standardet e sigurisë ushqimore. Si mendoni ju? A guxon kush t'i kërkojë llogari atyre që sjellin ushqime të skaduara, oriz sintetik, pula me salmonelë, peshk me parazitë apo produkte të ndryshme me substanca kancerogjene? Këta tregtarë droge, që sot kanë investuar dhe në sektorin ushqimor, po i shesin konsumatorëve vdekjen e ngadaltë dhe sëmundjet e sigurta. Asnjë doganier, punonjës i tatim taksave, specialist bujqësie apo AKU-je, nuk guxon t'u afrohet. Edhe kur ka lajme për ushqime të rrezikshme, ato vijnë nga institucionet e huaja, asnjëherë nga kontrollet tona dhe gjithmonë mbasi janë konsumuar e gjithë sasia nga shqiptarët. Problemi i dytë i futjes së mafies në sektorin ushqimor ka të bëjë me shkatërrimin e konkurrencës së lirë dhe nxjerrjen nga tregu të bizneseve ekzistuese, të cilët kanë të gjithë eksperiencën dhe ekspertizën e duhur për të operuar në këtë sektor. Nuk dua askush të më paragjykojë, megjithëse më keni ftuar, ju falënderoj edhe një herë. Dua të tregoj që mos përmend biznese të tjera, thjesht problemet që ka biznesi Neranxi. Bizneset Neranxi janë akoma në këmbë vetëm sepse ky regjim i gjeti me themele të forta dhe me një këmbgulje të madhe nga ne për të punuar shumë, sigurisht dhe me edukimin e konsumatorit. Aktiviteti ynë është bërë shumë i vështirë. Duket sikur çdo ditë shkojmë në luftë dhe jo në punë. Mafia e ushqimeve ka nxjerrë në rrugë gangsterët e saj, që terrorizojnë klientët tanë. Imagjinoni, ka pronarë pastiçerish, restorantesh apo hotelesh të cilat na pohojnë këtë gjë. E thonë hapur, jemi të kërcënuar, duhet të blejmë tek ata sepse na shkatërrojnë biznesin pasi janë të lidhur me pushtetin. Pak muaj më parë arritën të terrorizonin një nga furnitorët tanë. Kishim një bashkëpunim prej 15 vitesh. Dhe më thotë, vëlla, të lutem, nuk mund të bashkëpunojmë më bashkë. Më kanë ofruar para që ta heq përfaqësinë tuaj, mbasi u thashë jo, më kërcënuan. Kam fëmijë për të rritur. Do ndërpresim bashkëpunimin. Dhe ky nuk është një rast i izoluar. Ka plot biznese të konsoliduara në treg, të cilat janë të kërcënuar, të shantazhuar, disa kanë falimentuar, duke zgjedhur të ikin në heshtje. Pak javë më parë, ne mësuam se një biznesmen u mor peng nga shtëpia e tij dhe u dërgua tek bandat. Ironia më e madhe cila është? Të nesërmen kryeministri i vendit bën takim me biznesmenët. Nuk doli asnjë biznesmen apo sipërmarrës që t'i bënte të paktën një pyetje ekzistenciale. Mbasi ndodh ky rrëmbim i këtij biznesmeni, kush na e siguron neve jetën dhe biznesin? Kjo është një ngjarje skandaloze. Pra ne jemi kthyer në një Sinaloa ku ligjin e bën i forti. Ky vend është lënë në menaxhimin e sundimin e mafies dhe ne si biznes që nuk kemi asnjë lidhje me atë botë. Vuajmë çdo ditë pasojat. Por a ka zgjidhje ky problem? Që mafia të futet në sektorin ushqimor, kjo nuk është e padëgjuar. Ne po përjetojmë tani atë çka përjetoi në vitet 90 Italia. Më lejoni shumë shkurt të tregoj se si i zgjidh, të paktën për ata që na ndjekin, se këtu në sallë padyshim që e dinë, po dhe mundësitë i kanë për të marrë informacionin. Pasi u çuan pas hekurave politikanët e lidhur me mafien, falë një drejtësie eficiente dhe një shoqërie që bënte presion për ndryshim, etapa e dytë ishte ndiq paranë. Dhe u zbulua se mafia kishte instaluar dhe investuar shumë edhe në sektorin ushqimor, duke krijuar monopole dhe oligopole. Madje u zbulua se ushqimet që ata shisnin ishin të gjitha jashtë standardit dhe të falsifikuara. Edhe është logjike, imagjinoni mafien që shet drogë të kujdeset për cilësinë e ushqimeve dhe për shëndetin e popullatës. Çfarë bëri Italia për ta luftuar këtë fenomen dhe si funksionoi? Në ndryshim nga ne që këto probleme i trajtojmë si shkelje administrative, italianët i trajtuan si krim i organizuar. U përdor kodi antimafia, u aplikua konfiskimi i pasurive edhe pa dënim penal përfundimtar. Bizneset ushqimore u trajtuan si instrumente kriminale, jo si ndërmarrje tregtare. Natyrisht, unë pres që drejtësia dhe opozita që ta ketë më në fokus këtë problem. Sot jemi në kushtet e një pushteti kriminal që punon në mënyrë më të sofistikuar dhe pa zhurmë. Shumë shkurt u tregoj 10 vite më parë rastin kur më arrestuan në kompani, sepse zhvillova një panair dhe dikush nga klientët kishte parkuar në një vend që nuk lejohesh parkimi. Vinë dhe më hedhin prangat. Më shoqërojnë në polici, i bëj një SMS zotit Berisha, në atë kohë që ta denonconte këtë problem dhe gjithë dhe rastin dhe ta falenderoj shumë. Por ama sot nuk bëjnë më gabime të tilla që të bien kaq shumë në sy. Ata sot janë gangsterë që vendosin rregullat e veta në një shoqëri tashmë të asfiksuar, që vetëm po i bindet së keqes dhe nuk po reagon. Disa vite më parë, për ta mbyllur, unë i bëra një thirrje bashkëqytetarëve të mi himarjot që të ngrihemi të bashkuar e të mos të lëmë mafien të na grabisë pronat tona, po t'i mbrojmë ne tokat dhe pronat e trashëguara. Mirëpo ata nuk e prishën rutinën e tyre. Të bindur se do të ishin ca të tjerë që do të vinin dhe do të bënin luftën për ta. Kanë kaluar shumë vite dhe askush nuk erdhi të ndihmojë dhe pronat janë grabitur dhe po grabiten për ditë. Pra, betejat tona duhet i bëjmë vetë. Nuk i bën askush tjetër për ne. Edhe duke sakrifikuar, sepse të luftosh kundër të keqes dhe për të ardhmen e vendit tënd është mision që na nderon dhe na lartëson të gjithëve. Faleminderit. Faleminderit. Ju lutem, unë e di që kemi shumë nevojë të flasim, me shumë respekt ju kërkoj që sa më konciz, sepse jemi shumë veta. Faleminderit. Edhe nuk e di, a doni të flisni zonja Bajaziti, Gjokutaj, zoti Gjokutaj, sepse që mos të ngatrohemi. Zoja, kam marrë fjalën? Mund të flas? Po, ju thamë me radhë. Atëherë, Zef Gjonaj, iniciator i Kuvendit të Veriut të Shqipërisë dhe të gjithë trojeve shqiptare. Këtu, zonja zotëri, kemi ardhë për t'iu përmbajt logos, që thotë zgjidhje për Shqipërinë. Jo denoncime. Na falni parafolësit, denoncime kemi bo boll, tani është koha për zgjidhje. Unë këtë sofër, këtë tryezë këtu e shikoj si një kuvend të njerëzve të ditur të Shqipërisë. Si një kuvend që kanë ardhur vërtet këtu për t'i dhënë zgjidhje kësaj logo, për të sqaruar se ku jemi dhe çfarë do të bëjmë. Në rast se ne do shkojmë me denoncime, ne nuk do të fitojmë as edhe një herë. Na vjen shumë shumë vështirë, shumë vështirë kur shkojmë në terren dhe gjejmë njerëz që kanë nevojë për inteligjencën tonë, kanë nevojë për të dëgjuar fjalën tonë të neve që drejtojmë ose organizojmë ose bëjmë diçka për trojet shqiptare. Unë kam jetuar shumë kohë në emigrim dhe kam. ardhur në Shqipëri për të përcjellë një kulturë moderne, edhe diskutimi, edhe përfaqësimi, po edhe organizimi. Në Shqipëri kjo e treta organizimi mungon fare, sidomos organizimi politik. Mu më vjen shumë mirë kur i shoh moshën këtu që janë krah meje, që janë politikanë, po me thënë të drejtën kanë ardhur sot të la e të vesh e të math, janë lodhë 3 ditë me gjetë një kollare për të ardhur këtu për të përfaqësuar partitë politike pa emër, pa numër, pa elektorat, dhe më falni që jam shumë i nervikos, sepse populli pret ndryshime nga inteligjenca shqiptare, pret ndryshime ndoshta të mëdha edhe nga diaspora shqiptare. Shqipëria ka rënë këto vitet e fundit, ka rënë edhe nga ana fizike, sepse po shikojmë që 50% e trojeve shqiptare janë të përmbytura. Shteti ka rënë sepse ekonomia e tij është e lidhur me narkoshtetin, është e lidhur me pastrimin e parave, është e lidhur me drejtimin autokratik dhe nuk ka lidhje fare me popullin. Pra, është kriju distanca shtet-popull, aq sa nuk përban më. Shteti ka rënë edhe politikisht, sepse pushteti është përqendruar dhe uzurpuar. Çdo institucion është kapur sepse mbajnë mend që kemi 83 deputet dhe i qëndrojnë aty në 83 mandatshme, të këto mandate të gjithë e dim se si janë vjedhur, se si janë përvetësuar. Shteti ka rënë edhe juridikisht, sepse drejtësia nuk është akoma e pavarur. Vendimet i merr ligji, i merr me anë të një urdhri politik. Shteti ka rënë edhe mediatikisht. Këtu është diagnoza, është emergjence. Çdo natë populli është i mbushur, i mbushur, i mbushur me analista, pseudo-analista, nuk di çfarë emri katastrofik t'i ve këtij emri, sepse vërtet, vërtet e kemi degjeneruar, e kemi shpërlat trunin e popullit aty sa nuk mban më. Shteti ka rënë edhe në jetën parlamentare. Shumë mirë, çdo ditë i shikojmë lajmet, se në falni ne që jemi pensionista, ke televizori jemi gjithë ditën. E shohim që parlamenti i Shqipërisë është i uzurpuar nga drejtuesi i shtetit, po edhe nga drejtuesi i kuvendit. I përjashtojnë deputetët tonë, si me qenë në klasë, si shkon një me vonesë, dil prej klasë, i kemi pa thënë dikur, mësues, dil e rrej aty, prit kur të mbaroj unë. Pra, shtetin e kemi kthyer në një kurista klase. Unë tani nuk kam ardhur për të bë edhe parantezë. Mundet të afrojmë një frymë të re politike, zonja zotëri, të gjithë këtu, të japim një zgjidhje sot, të afrojmë një frymë të re politike. Të gjithë sa jemi, mund të dëmtohemi ndoshta për momentin, edhe si emër Parti Demokratike, se të gjithë ne që jemi këtu, jemi të djathtë, jemi demokratë dhe votën të djathtë, e kemi dhënë për herë të t'japim, por të bëjmë një ndryshim radikal. Duke u bashkuar të gjithë bëjmë një parti më të madhe, bëjmë një aleancë kombëtare më të madhe. Si të doni gjeni emrin, si të doni veni emrin, Partia Demokratike të bëhet parti e madhe. Gjeni emrin, të gjejmë njerëzit, ta drejtojnë, ta organizojnë, mjaft më me të vjetër në politikë, mjaft më me moshën e vjetër në terren, sepse nuk ka nevojë, nuk na pret rinia, ajo rini të paktën që ka mbet ta mbajmë përsëri këtu.